Ja këmbëritëm në rubrikën tonë Bëj e vetë me këshilla të thjeshta dhe natyrale, padyshim për të gjithë publikun me Stella Nikollën. Mirë se erdhe, Stella. Mirë se u gjeta, si gjithmonë një kënaqësi. Mezi presa të ditë, Niki. Kemi atë moton tonë neve që në rubrikën tonë Bëj e vetë, gjithmonë e kemi shpjeguar dhe e kemi thonë, vinë sugjerime dhe këshilla për produktet natyrale të cilat i kemi në kuzhinën tonë që mund t'i konsumojmë dhe që mund t'i vendosim dhe në fytyrë. Ato që konsumojmë, ato do përdorim dhe për fytyrën tonë, për trupin tonë, për flokët tona, për gjithë të ushqemi së brendshmi dhe së jashtmi. Çfarë na sugjeron sot? Atëherë, kam sjell 2 maska, mendoj që janë të rëndësishme, sepse e dim që në qendrat estetike kemi thënë gjithmonë që ekzistojnë trajtime të ndryshme, por që unë jam munduar me ato që kemi në shtëpi, pse jo edhe të kursejmë pak edhe të kemi atë rezultatin e bukur që ne duam. Ku do fokusohemi sot? Fokusohemi në fillim, filloj me pastrimin e fytyrës, edhe ne femrat kemi këtë pushin e fytyrës që na bezdis nga njëherë dhe nuk dim si t'japim zgjidhje. Edhe njërin kohë nëna tona e hiqnin me atë sheqerin e djegur që bënin disa... Kokrat e rushit të sapo bërë. Tani ndoshta është në fazën e fundit të prodhimit të rushit, por me atë kokrën e sapo bërë, pra të pa krijoi si një stres ajo. Pjekur mirë, me atë lëngun e kokrave të rushit. Kishte lloj-lloj mënyrash, domethënë, për të hequr atë pushin e lëkurës. Duke marrë shkas nga vetja ime, edhe thash pse jo mos ta tregojmë edhe për zonjat. Fillojmë pa humbur kohë, kemi tumerikun. Tumerikun e kemi një antioksidant të shkëlqyer, i dim shumë mirë vlerat e tij. E mira e kësaj është që heq edhe njollat e lëkurës. Po kemi si për hiperpigmentimin. Kështu që me një, si thonë, një punë bëjmë është dhe një anti-inflamator shumë i mirë, vetëm i lëkurës së jashtme, por edhe duke konsumuar në përditshmërinë tonë. Nuk diskutohet. Ka shumë benefite për t'ja lënë një hapësirë tjetër. Por që e lëm një hapësirë tjetër për anën e të ngrënit. Kemi tumerikun, kemi mielin e grurit, sepse ai mielli i grurit, kur bëhet pak me ujë, në rastin tonë kemi marrë me qumër, si qumshi ta ushqej dhe t'i jap atë shkëlqimin edhe butësinë e fytyrës, por që kur bëhem bashkë, unë baj mend njërin kohë në shkollë, nuk ishim gjitës që janë këto tani që janë të gatshme, po me pak brumë dhe ujë, bënim gjisnim mbështjeset e fletoreve, nuk kishim. Dhe vërtet kjo krijon, bëhet si një masë ngjitëse dhe krijon një stres në lëkurë. Dhe do ta tregojmë si veprohet. Atëherë kemi mielin e grurit, mjalti, që nuk duhet mungoj asnjëherë për fytyrën dhe sidomos pastaj për pushin që është ai ngjitsi. Ka ngjitsin natyral, si të thuash, për ta tërhequr dhe për ta mbajtur të butë, hidratuar, sepse është një antioksidant i fuqishëm, dihet mjalti për këtë. Edhe qumshin e ngrohtë. Nuk kemi përdorur ujë, por qumshi që të na ushqej akoma më tepër dhe të na jap atë shkëlqimin. Edhe e heqim pushin e lëkurës, të fytyrës, por kemi dhe shkëlqimin edhe ushqejmë. Kështu që fillojmë pa humbur kohë. Gjithmonë masa do jenë nga një lugë secila. Atëherë, një lugë tumerik, një lugë çaj, Marrim mielin, ndoshta që mos të bëhet pis luga. Pra turmerik, një lugë miell. Ta largojmë pak qumshtin, se kemi zënë pamjen. Ja, largojmë tani. Edhe qumësht do hedhim me sy, që ta shikojmë që kjo të krijohet si një masë. As shumë, as pak. Ja, e testojmë, shikojmë her pas here. Pra mund të jetë një afërsisht një lugë gjelle, me sa pash. Nëse kemi këtë lugën e çajit, nga një lugë për secilin produkt, pra miell, gruri, turmerik dhe mjalt. Duke që je një anvis shumë e mirë, që me njerë e gjete masën e gatimit. Njësia masë e më e mirë për në anvisat, që jemi dhe këtu edhe unë që kam kajtë vite, është syrit e duke e parë si një shumë e drejt. Ja, përbërje të tillë kremoze, pa kokriza. Këtë tani e vendosim në fytyrë, e lëm 15-20 minuta. Mirë është që mos të bëjmë shtres të trash, sepse do shumë kohë që të thahet. Po dhe fytyra duhet jetë e larë, pastruar, e tharë mirë. Si gjithmonë, pas një make-up e larë, me larësin që ju përdorni në shtëpi, e lyejmë komplet gjithë fytyrës, asnjëherë syt, e kemi thënë gjithmonë pjesën e syve jo, dhe lëm 15 minuta. Kjo fillon të thahet,
dhe krijon një stres nga mielli, por dhe nga mjalti. Kështu që si që jemi me duart, krijojmë një si tip masazhi, pa e dëmtuar lëkurën gjithmonë, sepse kemi dhe kapilar, duhet jemi të kujdesshëm, varet nga lloji i lëkurës. Gratë që kanë këto damarët e vegjël, rëzacea që quhet. Duhet të jenë të kujdesshme. Unë flas për lëkurën time, e kam goxhat fort, edhe nuk më ka dhënë këto problematika, po gjithmonë e cilësoj dhe them duhet kujdesemi. Në fillim e testojmë pak në një pjesë, e shohim si reagon dhe pastaj mund ta aplikojmë në gjithë fytyrën. Kështu që siç e vazhdojmë atë masazhin, dhe ajo krijon si një shtres ngjitse dhe bashkë me atë që heqim, po, me atë që ajo është si brum. Ajo kap edhe pushin e lëkurës. Ajo e shkul me pak fjalë. Edhe fytyra bëhet e butë fare. Thjesht ta shplaj me ujë të ngrohtë, vendosim kremin hidratues që përdorim, ose ato vajrat tona, siç kemi thënë, në vend të kremrave që shiten në treg, dhe fytyra është si një bebe. Bukur. Ja pra një mënyrë praktike dhe natyrale për pushin e fytyrës. Ishte thjesht dhe me mjalt, turmerik, pak qumësht dhe me miell të zakonshëm, me miell të bardhë. Ky është sugjerimi i parë në këtë rubrikë.